Përshëndetje, si jeni? A jeni mirë? A i keni pyetur veftën kështu? O, zot, sa ke zhua të mësoj për sistemin diellor, ama kur gjë nuk di. E po fati jot sot, se sot do të mësoj për sistemin diellor. Me vërtet? Faleminderit shumë. Çile, asnjëri nuk pyeti për opinionin jot. Merkuri është planeti i parë dhe më i afërt te dielli në sistemin diellor. Është një planet pa hënë, edhe si eksperiment çova disa prej miqtë të mi që të jetojnë në këtë planet. Që e të shohim si janë edhe o zoti im! Venera është planeti i dytë në sistemin diellor që i duhet rreth 225 ditë për të bërë një orbit rreth diellit. Ajo rrëfët kundër boshit të saj, edhe është pak a shumë në të njëjtin madhësi me tokën. Dhe dihet që unë jam më i miri. E pasa një rëndze? Kjo është shkak se ka sipërfaqen shumë, edhe thëm shumë i nxehtë. Edhe pse është një planet shumë i bukur edhe një bukurësh i mirë. Marsi është planeti i katërt në sistemin diellor dhe planet i kuq. Është i famshëm sepse njerëzit dëshirojnë të jetojnë atje, por me klimën dhe me temperaturën nuk shikoj si. Apo edhe ka dy hëna. Jupiteri është planeti më i madh në sistemin diellor dhe pas sipërfaqe toksor, shkaku se është mbushur me gaz, edhe pse është pak a shumë i shëndosh. Ej, çfarë? Ta dish ti që unë jam shkaku se toka është e gjallë, sepse me trupin tim i madh, unë e mbëroj nga të gjithë asteroidet që vijnë nga ju. Mirë shok, neve s'na interesoj që neve na mbëron. Kjo njëlla e madhe kuq, në të kaluarën mund të nxekte 3 toka brenda. A mëson në kohën e fundit veç mund të nxjerrë një tokë që. Edhe një fakt të madh që Jupiteri ka 101 hëna të njohura. Që shumë janë. Saturni është planeti i dytë më i madh dhe konsiderohet si planet më i bukur, por të më pyesësh mua është shumë i ladzënuar. Oh, sa të bukur e kam unazën une. Megjithëse unaza e tij është ugura të vogla dhe pak agut që u formua kur një hën u afrua shumë afër dhe graviteti e prishin në copa të vogla. Ka 274 hëna që është 2 herë më shumë se Jupiteri. Urani është planeti më i ftohtë në sistemin diellor i cili rrotullohet vertikalisht. Erën e ka njëjtë si një veçkëprishur dhe jo nuk tallem është një fakt të vërtetë, shkaku se atmosferën e ka dobuluar me një gaz sulfur hidrogjeni. Ka një unazë njëjtë si Saturni, por është më i vogël, ama megjithëse ka edhe 28 hëna. Pauzoje për ta lexuar ose bëhet translate nëse je jashtë shtetit.